është praktik e sprovuar mirë që të thotë, në rast se dëshiron të mjegullosh një problem, të rifol për një problem të vjetër ose kjo një problem të ri. Kështu vlerëson në një punëncim për Zhurnal Shpëtim Pollozhani, njohur si çështjeve politike në vend, duke komentuar aktualitetin politik. Gruevski është një kufom politike dhe me një kufom njerëzit merren vetëm një ditë. Në ditët dhe muajt në vijim do të shpiken edhe shumë probleme dhe afera, për të cilat do të flitet nga një muaj që të mos flitet për segregacionin që u bë shqiptarëve nga pushteti lokal, që nuk do të dëgjojmë derisa të kryhet vjedhja më e madhe e shqiptarëve që planifikohet me regjistrimin e popullsisë që parashikohet për vitin 2020, thot për Zhurnal Pollozhani. Kjo shprehet më tej Pollozhani është një vjedhje planifikuar me faktin që të gjithë banorët do të evidentohen sipas gjuhës që e përdorin, që ato thotë se turqit, romët, torbeshë dhe të tjerat që në komunikim e përdorin gjuhën maqedonase do të regjistrohen si maqedonas. Shqiptarët duhet të lënë të gjithë problemet e tjerë. U pa kjo punë me BDI-n në krye të vendit, ata duhet i vërsulen entit republikan të statistikave, pas regjistrimi vitit 2020 do të avullos për gjithmonë fatin e shqiptarëve në Maqedoni, thekson Pollozhani.